Influencimin në publik pe bojnë ignorantat. Çdo herë institucioni, çdo herë një institucioni, qoftë medial, qoftë institucion shtetëror, do të me kriju një sistem vlerash. Mi jep rëndësi ati çfarë është i denjë me dalë. Jo, do të thotë, ti jepet hapësirë gjithfarë ignoranti, të krijoj opinion në shoqëri. Ka shqiptar të Kosovës, ka shqiptar të Shqipërisë, po ne të gjithë jemi shqiptar. Jo, ndëgjo, këto ndasi, këto përpjekje që mendon dikush t'i fut si përçarje, këto duhet mi minimizu, edhe këto vinë për shkak, sepse ndoshta influencimin në publik pe bojnë ignorantat. Çdo herë institucioni, çdo herë një institucioni, qoftë medial, qoftë institucion shtetëror, do të me kriju një sistem vlerash. Mi jep rëndësi ati çfarë është i denjë me dalë. Jo, do të thotë, ti jepet hapësirë gjithfarë ignoranti, të krijoj opinion në shoqëri. Fundi fundit e kuptoj, na jem shoqëri demokratike dhe çdo kush këqyr me gjetë tregun e vet. Por, në këtë rast, shteti, shoqënia, elitat intelektuale duhet me dal, me prononcime, me aktivitete dhe të jepin orientimin tonë të qartë, edhe kulturor, edhe teknologjik, edhe strategjik, e jo thjesht të jepin teren vetëm disa ignorantëve ta marrin jetën publike edhe jetën kulturore në Kosovë.